Njëherë një kohë, dy shok vendosën të shkojnë në një qytet. E me gjithë se hynë të dy bashkë në të njëtin qytet, për çudi se cili shikon gjërat në ndryshme në të. I pari, shikon gjërat të shëmtuara në çdo cep. I dyti shikon bukuri kudo ku hedh syt. E kështu, duke soditur se cili në hesap të vetë, pas disa ditësh, ata rastisin e takohen bashkë. I tregoj njëri tjetër që kishin parë. Njeri u pesimist filloj të tregonte. Të gjitha gjalesat më ngjajnë si jetim që qajnë prej goditjeve të vdekjes dhe të ndarjes. Njeriu dhe kafshët sikur janë lënë vetëm pa bari e pa pronar. Ato do të qirën e grisen nga kthetrat e vdekjes. Qenjet gjigande si malet dhe oqeanet më ngjajnë me kufomat të tmerrshme të pajeta. Sa e pa kuptim të duket çdo gjë. E unë nuk po gjej dot qetësi vetëm se të dehem e të zhytem në hutim që t'i haroj të gjitha këto tortura të shpirtit. Njeriu optimist i kthehet dhe i thotë: Po ti morë mik pas ke vajtur shumë. Shiko edhe njëherë qytetin se çdo vend i shkëlqyer që është. E janë vete dhe pastroje zemrën, se ky vend ka Zot. Dhe siç e shikon, të gjithëve u shkon furnizimi e çka ka nevojë në çdo moment. Të gjithë qenjet janë në punës miqësor e të shoqërueshëm të krijuesit të plotfuqishëm. Ato vinë në këtë botë dhe ikin me një mision të caktuar, e kryen detyrën e më pas çlirohen prej saj. Pa shikoje pak bilbilin që këndon me zërin e tij magjepsës, apo insektet që rendin pas luleve shumë ngjyrshe e aromë mirë. Shikoj pak edhe malet që janë si shtylla për të mbajtur tokën të qëndrueshme. Burim të mirash e mineralesh janë. Ato vetëm se na shërbejnë ne. Shikoj pak edhe njerëz të nderuar që kanë kuptuar funksionin e çdo krijese në mënyrë kaq të vërtetë. E janë vete dhe merr kënaqësi nga jeta. E këshillon mikun e vet. Pas këtyre këshillave, njeriu fatkeq fillon të vinë vetë dhe pendohet. Po thot, më pas ka goditur çmenduria për shkak të pijeve, dehesave të udhëtimit e pas kam humbur. Allahu qoftë i kënaqur me ty. Ti më ke shpëtuar nga një gjendje e skëtershme, i thot. Njeriu pesimist e kuptoi gabimin dhe erdhi në vete. Vërtet që të dy ishin në të njëjtin qytet, por njeriu i parë kishte vënë syzet e mosbesimit dhe çdo gjë i dukej pa kuptim dhe shumë e zymt. Nërsa njeriu i dytë e shikon çdo gjë me dritën e besimit. Dhe ky këndvështrim ndryshon qenien e çdo krijese, e zhvesh çdo gjë nga kotësia dhe i jep kuptimin e saj të vërtetë. Një njeri me besim e jeton parajsën brenda zemrës së tij, e kjo do të pasqyrohet në çdo gjë që shikon dhe jeton. Gjithë këtë fabul, me disa ndryshime në tregim, na e paraqet Bediüzzaman Said Nursiu në librin e tij Fjalët, ku tregon se si këndvështrimi me besim dhe ai pa besim ndryshojnë botën tonë të brendshme. Prandaj mund të themi që besimi në të vërtetë përbën përthamën shpirtërore të asaj që në efekt është pema e parajsës, nërsa mosbesimi fshefarën e një zekumi, e pemës së ferrit. Prandaj shpëtimi dhe siguria gjenden vetëm në besim. Nëse jemi të vetëdijshëm për këtë, duhet të themi me gjithë zemër: Elhamdulillahi ala dinil islam wa kamalil iman. Lavdërimi i takon Allahut për fen islame dhe për bukuritë e besimit që na ka dhuruar.